الله أكبر الله أكبر. واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد. نيش بشهر تفال من نماز، ناش پشهر چه مندو همی می پرکتیکو کت سنت پیغمبری صلی الله علیه و سلم، اذا کت سنت صحاب و شک و تی پر چلت پفلاسیم. شپشهر نیوه نماشتران فاکیه ده ندوشتا با می شم مدبوت می نیرس تی چلت نگ وین جمی مندو همی ندوشتا نی کریمینل می افرو پر هیر چه می با داوه ده مشتین دین، درسا کرد وین جمی با می مت آش پر سسا می هات کریمینلین چه ایمی آش جمیس. Qysh do koft kjoj gjamis, a është bidat gji, a është drala gji, a qka është, është maj mirë sa i kriminelli. Pse? Pse për deri sa këto e ki në rreth, e ki në kufin e muslimanve, të pakten në sytë të tu është ashtu, edhe pse ndoshta në zemrën ti mund me qenë ndoj munafik lëk apo diçka tjetër, po të pakten për ty, a i është një dikush që e ki të gvetja jote. Andaj, ju këshiloj pra vetën dhe juve që të bëhni marah me gji me vlasit musliman, e aqë ma tepër me ata të cilët i bin sejtë Allahët, nga se sahab të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam kishin këtë cilësi dhe ishin rah me gji me zveti, nga se dine se nëse ti do këtë që ndoshta fjala jotës po qënë peshë në familjen tonë, do këtë që ndoshta jemi shumë pak qëfë në Prizren apo në Kosovë apo si musliman përgjithsi, dhe do këty që musliman s'jon kërka heq, dhe do këty që kur s'kan më qu musliman s'kan më njall, nuk ban me i logarit me këtë matematik pra programin ton tjetës tonë, po logarit e me matematiken e këtia jeti që po thot zoti si kurse fare ti qite fare ti bondave, ti kalze njerëzve qka është e mirë dhe e drejt, pastaj Allah do ta shëmonat farë po në varët krejtëse për i bujku se qëfar ashtë. Nëse e bujk i mirë, nëse i ki qëto cilësi, fillemi zoti për i cek cilësit, bujku qëfar me qenë, me kanë i ashpër ndaj e ty në që meritojnë ashpërsi, me qenë në rahë me gji ndaj vlazërëve të vetë, me bo i badet që me pas fizionomi të muslimanit, zoti mi dhënë drita ti si rezultati dhe vëqëmërisë ti, dhe pastaj që ky që i ka këto cilësi, nëse hudh farë ndiku, atë farë zoti kam ja mundësu që me shumu dhe me ishtu dhe me i bëtë qëndrushëm, dhe gjdo shtim i kësaj fare do tjetë mlef për qafirat. Ashtu, si që është sot mlefi qafirave, kur musliman të shtohën në Gjermani, kur musliman të shtohën në Amerikë, e në gjdo dhe në tjetër të botës, qafirave u zijet në për barkë, gjaku i tyne. Ma balu ahli l'gaj, tala lisanuhum, wa të gjarraur, ورموهم بسباب سبوا خيار الخلق من